Kronika në vijim vjen nga Jumbo, e cila edhe këtë verë promovon mijëra produkte që përkojnë me këtë stinë, të cilat zgjojnë kureshtjen edhe interesimin e qytetarëve të shumtë. Ngjyra, argëtim dhe gjithçka që ju duhet për ditët më të bukura të vitit, ju presin në Jumbo. Këtë sezon, në Jumbo do të gjeni produkte verore për çdo moshë, duke sjellë zgjedhje praktike për pushime, por edhe dekorimin e shtëpisë. Me shumë llojshmëri zgjedhjesh, me çmime të favorshme për të gjithë familjen, vera fillon me Jumbo. Nga çadrat, peshqirët dhe çantat e plazhit, te komërdaret, dyshekët e ujit, lodrat e rërës dhe aksesorët për aktivitete verore. Alternativat janë të shumta për çdo stil pushimi. Për më të vegjlit, vera mbushet me lojë dhe argëtim, ndërsa për të rriturit nuk mungojnë produktet praktike që sjellin më shumë rehati dhe relaks në çdo destinacion. Në Jumbo kemi krijuar një destinacion të plotë për sezonin veror, me zgjedhje për çdo moshë dhe çmime të favorshme për të gjitha kategoritë e verës. Fokusi ynë mbetet cilësia e lartë e produkteve, siguria e tyre dhe eksperienca që secila prej dyqaneve Jumbo ofron çdo ditë. Të gjitha produktet janë të certifikuara sipas standardit Bashkimit Evropian dhe çdo javë kemi produkte të reja në dyqan. Sepse vera fillon në Jumbo. Kena ardhë produkte verore sa pak a shumë, tash në pushimet si ngatë, kena ardhë pak mas e kam edhe çikën e vogël, na pak të sene, pak na i bazan të vogël diçka, ta ish po prezën të këshyrën, da çka ka. Nuk e di hala veç, po ma me menja që kom mu surprizu, se po shoh që shumë pasari si të mdhaja, tash të shohëm. Hapësina është shumë e madhe, tash pak probleme kanë, se tash her tash po ndrrohen prej sezonit dimërore në verore, po ka ka gjatë telashe, po kështu çat i lëpshe gjanë. Pa i të lotat e fëmijëve, tash masi veç që m'bo bob, tash të lotat e fëmijëve pak a shumë, po më tërhjekën, s'di pse. Sot jam ardhë për me ble kësajna diçka një lodër diçka. Po në përgjithësi e kam njet me këshyr gjithçka që ka ka tjetër. Në përgjithësi kam qef shumë sene të vogla, detajet, kështu imtësinat për shtëpi, për sene, zakonisht i këshyri ato senet. Vi shumë shpesh, kështu që përgjithësi krejt e di ku janë. Kështu që veç vi apet kam qef me këshyr edhe ka një herë, se i di krejt ku janë produktet. Me fokus tek çmimet konkurruese, cilësia dhe shumëllojshmëria e kategorive që ofron, Jumbo vazhdon të ofrojë një eksperiencë argëtuese për të gjithë familjen. Për më shumë informacione, mund të ndiqni Jumbo Kosova në Facebook, Instagram, YouTube dhe TikTok.